Në fillim ka një ngritje dhe një heqje njollash, dhe pastaj njomja, dhe në fund hedhja. Ose mund t'i lani rrobat të ndryshe me kapsulat Ariel 3 në një pods, detergjenti i parë për rroba me 3 ndarje. Pastron në mënyrë të përsosur, heq njollat dhe ju jep shkëlqim rrobave. Ariel 3 në një pods. Mos përdorni paralarje. Bajeni gjithmonë larg fëmijëve.